Perdão. Ta shumë në sfedi orarin detalisht, unë e di disa rast, ali. Do të zakonisht, kur t'jesh pin saba e ze drejken, apëton. Kur t'jesh mës dite, apet e ze vetëm i qinia t'hik. Do të në ka mundësi, a kësha me jaci, ndo një herë nuk ka mundësi, e ban gjem. Po, a ban me kërku, ban, apëton, edhe unë e di kur në panë që Karadzhozova, i thonë që asaj shkollës atë gje, kam bërë paralele dhe pufalqin, tri motra dhe, atëre, a ki qef Allah o ta qelë rrugën, zdi jemi qarë. Nëse nuk le dush me marë leje, me bodi që shqarën, nëse më mundu me gjithë rrugdallë. Shme kam përgjumane, a përgjumane e kini, a? Për që ajo jo hi këtive. Për përgjumane dhe për liqinin edhe akshamin shkollë. Cëllën shkollë dje? Unë kam marë me marë leje për ty, kam më të nxerë, inshallah. Shkon të drejtori, thumë i bullarëm zi, më ka qua dhe lëqan, inshallah. Ja, ja, ty kam atë lip hak ditën e kiametit. Që e përgjit? A, tu du të ashtu me thomë, në? Tu du të ashtu me thomë. Borë, që ashtu me thomë, 300 ashtu.